Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam në emisionin tonë të memos informative. Pse sulmon me balte Tirana? Edhe pa nisur zyrtarisht fushata elektorale e Partisë Socialiste e Tirana, i cili pëlqen ta quajë veten një politikan, me ti ka degeneruar në sulme dhe ofendime personale me zë dhe figurë ndaj disa kandidatëve të opozitës. Mënyra zgjedhur për t'i poshtëruar ata publikisht, live, para kamerave, nuk i shkon as pak figurës e një kriministe perëndimor, si shpërpiqet të avizatoj veten Edi Rama. Gjua e përdorur prej tij, një gjuhë e pisët politikisht, është një qartë se fushata e majorancës po acarohet dhe ndoshta nuk i ka mbetur mënyrë tjetër veç se të gjuhej me baltë. Natyrisht, çdo majorancë do të analizonte kundërshtarin e vet politik, po përse Edi Rama përgjësit s'ka qaptuar Erjon Velini, cili nuk e ka problem të ndy dorën sa erë ja kërkojnë, ka marrë vetë flamurin një sjellje e bullizuse që meret me personat ad hominem dhe jo me atë që ka përfajsojnë dhe jo me planet politike të tyre. Qëfar ka ndodhur që një kryeminist të hiqet me shqim dhe shpesh, me të drejtë është paraqitur se viktime politike së Baltës, të Baltos deri në karikatura fizike kundërshtarit e ti pa kursyer as femra. Përgjigja e këtyre pyetjeve dhe shpjegimi kësaj sjellje të ulët të çon tek shqetësimi më i madh i kryeministit, i cili e ka zgjedhur edhe vetë disa herë. Problemi në këtë zgjedhje Tirana e ka me ata që i ka cilësuar si të zhgënjurit nga qeverisja e ti 8-vjeçare. Natyrisht, politika e sulmit me vendosje emrash edhe të huazuar dikur nga Berisha, tregon humjen e besimit tek një pjesë e madhe të votuesve të tij që dikur e shihnin si shpresë për të ndryshuar Shqipërinë dhe pamundësia për të ndërtuar një kaos të re për të rrequr pavendosurit për bëjnë hallin më të madh të kryeministit të Rama në këtë fushatë. E ky hall i kryeministit lexohet edhe tek sëmundimi i skajshëm për të fshehur zhgënjimin mes emrave në listën e kandidatëve që do të kërkoj votat e shqiptarëve me 25 prill. Ai shpërpjekur të mbuloj emrat simbol të qeverisës së tij, poshtë gjetjeve të reja, figurat pa njohura duke dashur të jap listës frymën e një partie që nuk ka qeverisur për 8 vjet, por që kërkon të vot besohet për mandatin e parë. Përse i ka vendosur senatorët e Partisë Socialiste në vendet e fundit në listë? Kjo është enigma e listave të Partisë Socialiste, pa i hyrë atyre mangësive që ka edhe Partia Demokratike, cila kishte mjaft kohë për të përcaktuar ekipin e saj. Të dyja partitë luajnë me markimin një për një të kandidatëve dhe shpresonin të sulmonin listat e njërës pala po të palës tjetër. Në këto 45 ditë që kanë mbetur, kryeministri ynë shpreson të fashisë zhgënjimin dhe shëndroj një lajmë kërësor zbulimet e tia elektorale në vënd të debatit për arritjet në shëndetësi, a i poston videon e Najata Qomës të Skëndër Bejo, po në vënd të bilancit për gjendin ekonomike të vëndit prezaton fëtyrat e disa vajzave që do prinë listave të PS-s. Natyrisht, ne nuk jemi kundër fëtuarjes apo pjesëmarjes të grave në qeverisjen e vëndit, por natyrisht, këto gra apo vajza duhet të flasin me kontributet e tyre dhe jo me të bërit të spiropalizmit e të lavdërimit të Skënderbeut. A i shpërpjekur të mbuloj emrat simbol të qeverisës së tij, poshtë, po pse? Këtu është loja. Në këto 25 ditë që i ka mbetur, a i kërkon të shëndroj zbulimet e tij elektorale. Zakonisht një parti politike që hynë në zgjedhje, si forcë qeverisje, armën më të fortë e ka rezultatet e arritura dhe premtimet e mbajtura që nga dita që ka marrë votë besimin. Dhe këtu vind të shpjegimi i gjuhës së Baltës dhe të sulmeve personale që po i përdorë si shfazuar këto ditë kryeministri i vendit, madje duke sulmuar dhe drejt për drejt gazetarët vetëm se bëjnë një pyetje. Duke qenë se trugu i listave është i pamjaftueshëm për të neutralizuar zhgënjimin, ai përdor taktikën e vjetër të keqes më të vogël, duke demonizuar me një fjalor banal kundërshtarin në tekst i Ramës është i qartë Rama, duke se është dorësuar dhe i është lëshuar kësaj strategjie se vetëm mundësi
që mund të mbaj atë në pushtet. Prandaj ka lëshuar dhe do të lëshoj më shumë gjuhën për denigruar kundërshtarët, duke lënë të kuptohet se nëse ai ka dështuar këto 8 vjet, megjithatë nuk ka alternativ tjetër, më të mirë për të zëvëndësuar atë. Pikërisht kjo është nga pikat e PR-it të Goebbelsit, që kryeministri ynë i nderuar e ka përdorur shpesh me dhënjen e emrave dhe nofkave kundërshtarëve të tij politik dhe me përsëritjen e gënjeshtarëve në pafundësi derisa të gënjeshtrat të besohen për të vërteta. Kamuflimi i zhgënjimit nëpërmjet trukut të listave dhe gjuha denigruese ndaj kundërshtarit duken se janë e vetmja armë që kanë mbetur Ramës për të mbajtur pushtetin. Në mungesë të një fabule të re, ai u rikthye sërish atë gjë së vjetër. Madje anoncoi se Shqipëria e vitit 2030, sikurse Shqipëria do të presë Ramën të mbizotërojë deri në vitin 2030, kur rezultatet e kësaj qeverisje dhe këtij pushteti shihen aktualisht, sidomos edhe në dritën e fakteve mjaft rëndësishme të trajtimit të pandemisë. Kështu, duke e pasur më të vështirë, ai e ka më të lehtë për të marrë në gojë kundërshtarët, sepse nëse Rama do rrëzohej me 25 prill, kjo nuk do vinte nga performanca atyre që ka përballë, edhe ata kanë mjaft mangësi, por do vinte nga revolta e heshtur e shumicës së popullit që ka vënë përfund. Ata nuk e duan më. Mund të mashtrosh një pjesë të popullit për gjithë kohën, dhe mund të mashtrosh të gjithë popullin për një kohë të caktuar, por s'mund të mashtrosh të gjithë popullin për të gjithë kohën. Këtë citat i Lincolnit, ndoshta duhet t'i vlejë simsim Edi Ramës, dhe ndoshta ai kërkon të provojë e të nxjerrë të pavlefshëm. Koha është ajo që do t'i shoshisë ngjarjet. Shqiptarët kërkojnë shpresë. Ndoshta këtë citat Edi Rama po provon të nxjerrë të pavlefshëm, se sa do mundet, do të shohë. Të dashur televizikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dam fund me mëson informative, do të takohemi emisionet të tjera.